Dikur ishte një vend pushimi, tani mbart mbetjet e një zone lufte. Në kulmin e tij në vitet 1960, Kupari vlerësoi jo vetëm për bukurinë e jashtëzakonshme të plazhit, por edhe për arkitekturën e tij moderniste. Ishte një vend pushim që gjatë kohës së ish Jugosllavisë duhej vizituar patjetër. Kompleksi i pushimit gjendet vetëm 15 minuta larg me makinë në jug të qytetit Manjepsës historik të Dubrovnikut. Ai u ndërtuar në një kohë kur kompanitë shtetërore dhe qeveria Jugosllavisë komuniste ngritën vend pushime për punëtorët përgjatë bregut të Adriatikut. Forcat armatosura jugoslave e zgjeruan atë, duke e kthyer në një qendër pushimi për anëtarët e ushtrisë. Pjesa më tërheqëse e të gjithë kompleksit ishte Hotel Pellegrin, një ndërtesë e madhe moderniste me më shumë se 400 dhoma gjumi, ndërtuar në vitin 1963. Ai u ndërtua sipas projektit të arkitektit premtues 32 vjeçar boshnjak David Finsi. Pothuajse më një herë ai u vlerësua si një strukturë ikon, i admiruar për fasadën e tij të një stili të ri dhe rreshtat e balkoneve të veshura me beton dhe gur me pamje nga Adriatiku. Historian i arkitekturës Boris Vidakovic thotë se është e vështirë vlerësohet tani se sa e rëndësishme ishte për zona në atë kohë. Ndërtesa hodhi themelet e një lloji të ri projektesh bregdetare. Ishte e pabesueshme të shihe një arkitekt kaq të ri me kaq shumë besim të arrinte sukses në ngritjen e një hoteli kaq origjinal. Tërheq vëmendjen edhe ditët e sotme sepse edhe pse është në këtë gjendje rënimi, përsëri duket monumental, vazhdon të jetë i identifikueshëm për stilin e tij. Djeluje i monumentalno, i ikonično, i prepoznatljivo. Si pas arkitektit Vidakovic, nuk ishte vetëm lufta balkanike që i dha fund ditëve të lavdisë së vend pushimit, pasi ai e kishte humbur më parë shkëlqimin e dikurshëm. Fatkesisht, edhe pse hoteli u dëmtua gjatë luftës në vitet 1990, gjendja e tij aktuale është kryesisht rezultati i prishjes së 20 viteve të fundit. Pasi humbi funksionin e tij parsor, ndërtesa u la të kalbet. Askush nuk mbikëqyr se çfarë po ndodh me të, kështu që vit pas viti gjendja e tij e rënuar sa vjen dhe përkeqësohet. Megjithëse hotelet në Kupari nuk ishin të hapura për publikun e gjerë deri në vitet 1980, qendrat e argëtimit të vendpushimit ishin të hapura për vendasit gjatë dimrit. Është një kohë që Edi Mbrajovic e kujton mirë. Gjyshimi ishte oficer në rezervat e ushtrisë, kishte të drejtë të qëndronte në Hotel Kupari gjatë dimrit. Ka pasur pishina, ambiente të brendshme dhe të jashtme për balet, not, ping pong, basketbol, futbol. Unë personalisht bëja praktik këtu kur isha fëmi në shumë sporte si karate, not, tenis. Në fillim të viteve 1990, gjatë shpërbërjes të dhunshme të Jugosllavisë, vendpushimi u plaçkit dhe u doq nga forcat jugoslave, kur ato u tërhoqën nga zona, përpara se ushtria kroate të përparonte. Më pas ajo u mor nga ushtria kroate, e cila kontrollon ende një pjesë të vogël, por pjesa më e madhe u vunë në administrimin e qeverisë në vitet 2000. Në maj të 2022-shit, një kompani hoteliere me bazë në Singapore mori përsipër një projekt të rizhvillimi të qendrës bregdetare. Sipas zyrtarëve lokal, plani i ri është rindërtimi dhe hapja e një vendpushimi të ri deri në vitin 2025.